juftojmë të ndisht një programin Moment Vendimtar me doktor David Gjeremaja. Ky program shpalë fjallën e pandrëshushmet për rëndis dhe ki individet dhe familje që jetojnë në një bot që ndryshon qdo ditë. Doktor David Gjeremaja është themeluesi i shërbesës ndërkomtare radiofonike dhe televizive Moment Vendimtar. Në 4 dekada të mësimit të fjallës për rëndis, doktor Gjeremaja ka shkruar shumë libra, dërmë të njohurit janë, qëfar pëndodhë në botë, Armagedoni ekonomik që po vjen. Perëndia nuk të ka harruar. Të kuptojmë 66 librat e Biblës. Mësimi i shëndosh biblik është thelbi i shërbesës së doktor David Jeremiah. Da i mos umisni asnjë nga programet e ti. Kur ne filluam kishën në Fort Wayne, Indiana, në vitin 69, kishim shumë pak familje dhe ngritëm një të vogëlë. Një dit isha në zyrën time dhe dikush trokitin në derë dhe më prezentua, më tha ishte presidenti një stacionit televiziv, që ishte pjesë e stacionit ABC, kanali 21. Dhe a i më tha ditë të tila, a i tha, unë ka loj nga kisha juaj gjdo të djelë, kur shkoj për të blerë gazetën. Dhe sho se ka shumë makina. Nuk e di se që po bëhet këtu, por di se ditë shka po bëhet këtu. Dhe a i tha, ne nuk kemi patur një shërbes drejt për drejt në televizion prej shumë vitesh dhe duhet të di nëse ju mund të bëni këta. Edhe unë thash, unë nuk di asgjë për këtë, por si mund të bëjmë, a i tha, ne do t'ju një mojmë. Dhe a i tha, ne kemi dy kamerat vjetra në magazin dhe do t'ju ajapim juve. Dhe pastaj do t'lidhemi me stacionin gjdo të djel në orën një më djetë, do t'jetë drejt për drejt. Ajo që bëjmë këtu është drejt për drejt, por ne registrojme dhe sigurojme që është në regull dhe transmitojme atë më pas në rjetin televiziv. Mirë, ne nuk ishim do një mundësi për të siguruar se ishte në regull atyre, ishte në regull në përqenda apo jo dhe patëm disa përvoja të pabesueshme, nuk kam kotë ju atë regojt gjitha, por Fort Wayne, Indiana, është në brezin e të borës, nuk e di nëse e dini këtë dhe patëm disa stuhitëm dha bore, kur unë isha pastor në atë kishë. Disa fundjava kishte aj shumë borë, sa nuk mund të shkonim në kishë. Dhe më kujtohet një djel në veçantin në vitet 70, pasi kisha qenë atje për 2 apo 3 vjetë, Kur patëm një stuhi që ishte stuhi mbi gjithë stuhi, ajo bllokoi të gjitha rrugët. Rrugët ishin të mbuluara nga bora dhe s'dukeshin se ku ishin, nuk mund të shihnin se ku ishin. Miku im nga televizioni më telefonoi dhe më pyeti se ç'do të bënim të dielën sepse duhej të transmetonim. Unë thash nuk e di do ta mendoj. Dhe ja se çfarë bëm ne, hipëm të gjithë kameramanët në makinën e dëborës. Hipëm këngëtarin në makinën e dëborës. Unë isha afër dhe shkova në këmbë. Ishim rreth 12 njerëz në ndërtesë dhe e bëm shërbesën. Dhe askush nuk ishte aty. Por kishte shumë njerëz që po shihnin nga shtëpia sepse ata nuk mund shkonin në asnjë vend tjetër. Dhe më kujtohet kur ndodhi kjo se kisha lexuar diçka diku një ditë më parë në lidhje me të borën se si Zoti e bën borën dhe çdo flok bore është i ndryshëm nga çdo flok bore tjetër dhe më kujtoa vargu që thotë edhe sikur mëkatet tuaja të tuajt, ishin flak të kuqe do të bëhen të bardha si bora dhe nuk e di se çfarë thash por bëra një predikim të, të tërë mbi të atë ditë Dhe ditën tjetër mora një mesaj nga abëcëja që më thoshte se ishte numri mëj madhi audiencës që kishin pasur të djelave, sepse zoom roba audiencës nuk kishin ku të shkonin, duhet më të gjonin mua. Masi i mbaroj e gjitha kjo unë shkova tek parkimi dhe më kujtohet që thjesht qëndrova ndrova tje, duke u përpjekur të përjetoja gjithë shkaj që kishte ndodhur atë ditë. Unë ndjeva pranin e përëndis, ndjeva pranin e kryshtlinjes, ndjeva realitetin e asaj që ne festojmë për çdo vit. E di se unë nuk jam i vetëm në këtë. E di se edhe ju keni pasur momente të tilla dhe s'keni qenë të sigurt se çfarë kanë qenë. Por diçka ndodh në këtë stin të vitit që nuk ndodh kurr në një kohë tjetër. Diçka nga e cila nuk duhet kemi frikë, por duhet ta përqafojmë, sepse unë besoj se pikërisht kështu ka qenë. Atëherë kur Krishtlindja lindi, Po i ledzoj një pjesë të fjallet së përëndis dhe do t'i vë fjallet në ekranin sipër për pasmeje. Dhe ja që farë thuhet, ta njën në të krahin ishin disa barin që rinin i ashtë në fusha. Dhe natën në ruanin kopen e tyre dhe ja një engjeli zotit ju paracit atyre dhe lavdije zotit shkëlqeu rëth tyre e ata i zuri një frike madhe. Por engjeli u tha atyre, mos druani, sepse unë po ju lejmëroj një gëzim të madhë për të gjithë popullin, sepse sot në qytetin e Davidit lindi për ju një shpëtimtar që është Krishti, Zoti. Dhe kjo do t'ju vlejë si shenjë, ju do t'gjeni një fmi të mbështjelur me pelena të shtrirë në një grashtë, dhe me njerë e njëllit ju bashkua një shumit se u qëllore që lëvdon të përëndin duke thënë lavdi përëndis, në vendet më t'larta dhe pa që mbitok njerëzve mbitë cilët që ndronë mirë dashja Dhe ndodhe që Kur e njëjtë u lërguan për e tyre për të këthyre në qiel, barin të i than njëri tjetrit. Vargu të të mdjet, letë shkojmë dheri në Betlehem për të parë që ka ndodhur dhe qna bëri të ditur Zoti. Shkuan pra menzitim dhe gjetën Marin, Jozefin, dhe fëmijën që ndodhej në një grash dhe mbasi e pan për hapën ato që u ishte thënë për atë fëmiji, të fëmi, ta një dëgjoni këta, dhe të gjitha ta që i dëgjuan, u mrekulluan të gjithë ata që dëgjuan. Biblia e thotë kështu fjal për fjal dhe të gjithë ata që i dëgjuan u mrekulluan. Ata u mrekulluan dhe u mahnitën. Dhe do të thosha po të më lejonit sa ta ndjen pranin e Perëndis. Ata ndjen krishtlindjen në fillimin e saj të vërtet. Ata ishin të mahnitur. Krishtlindja është vërtet një kohë e mahnitshme e vitit. Qie vjen në tok, Perëndia që bëhet njerëj, faktikisht Perëndia u bën një njerëj. Pikërisht kjo është arsyeja që kur hapim Biblën zbulojmë se sa madhështore ishte ajo Krishtlindje e parë në të vërtetë. Që nga fillimi i historisë deri në fundin e historisë, lindja e Jezusit është e mbushur me magnitje. Historia është plot me engjëj dhe ëndra dhe mbretër dhe me profeci, dhe dhurata dhe lavdinë e Perëndisë që shkëlqen në qiej. Madje edhe himnet e preferuara të Krishtlindjes. Në kujtojnë se Krishtlindi është një kohë mrekullimi, po a sa është edhe një kohë gëzimi. Por duat ju themë se unë vetë kam shumë punë për të bërë për pjesën e mahnitjes, dhe duat të mësoj më shumë e më shumë si të mrekullohem nga jo që përëndia ka bërë për ne. Asë është interesante që himnet e Krishtlindjes në kujtojnë se Krishtlindja është një kohë mrekullimi? Për shembull, ju kujtohen këto fjalë, mrekullohem, ndërsa mendoj nën qiell, se si Krishti shpëtimtari erdhi të vdiste. Për njerëz miran si ju edhe si unë, mrekullohem, ndërsa mendoj nën qiell. Apo këto fjalë të njohura ai sundon botën me të vërtetë dhe hir, dhe i bën kombe të provojnë. Lavdin drejtësisë të ti, dhe mrekullit e dashurisë të tij, dhe mrekullit e dashurisë të tij, mrekullit dhe mrekullit e dashurisë të ti. Apo ndoshta edhe këto fjalë, o yll mrekullie, ylli i natës. Yll me bukuritë e shndritshme mbretërore që na drejton nga perëndimi dhe ende shkëlqen, na drejton në dritën tënde të përsosur. Mrekullia e krishtlindjes. O sa të bekuar jemi që ne festojmë këtë stinë. Pra mendova e që ajo që do të bëj sot është ju jap disa gjëra për të cilat të mrekullohemi, që janë të lidhura me historinë e Krishtlindjes. A jeni gati për këtë? Kto janë gjëra të thjeshta për të cilat mund të punojmë që vijnë nga tregimi i Krishtlindjes së parë? Le të fillojmë duke u mrekulluar me lindjen e tij të përulur. Mikeja e parashikoi këtë tek Mikeja 5:2 e i thot por ti o Betlehem e frata me gjithse je i vogël midis mirave të Judës. Nga ti do të dalë për mua e që do tjetë sunduas në Izrael, originat e cilit janë nga korat e lashta, nga ditët e prietsis. Ka dy mrekullinë këtë varkë të shkurtër dhe ju mund t'i gjeni me një herë ato. Nga Betlehemi do të vinte Jezusi. Betlehemi ishte një fshati i parënësishëm as kur se kishtë të gjuar, ka dy Betlehem në Bibël. Ky ishte pëthuaj se i pa njohër, thjesht ishte një pikë të ndalese për njerëzit në rrugë e sipër. Dhe këtu do të linte a që do t'ishte sundu e i gjithë botës. Ja dhe gjatë tjetër që nuk duhet të ombisni, originat e të cilit janë nga kohërat e lashta. A keni të gjuar që të lindo një që tashmë ka jetuar më parë? Dhe ja Jezusi do të linte. Kush është kjo Jezus? O, originat e ti janë nga kohërat e lashta. A i ka qenë për gjithmonë. Dhe vërtet, a i ka egzistuar për gjithmonë. I lindur në Betlehem, Jezus Krisht i lindi në vendin më të ullët dhe më të përullur nga vendet. Historia nga tregon se në filim të shekullit të 19 e gjithë bota po shikte fushatën e Napoleonit. Gjithande i flite i përmarshimet dhe pushtimet dhe beteja dhe gjakderdjen nërsa diktatori frances pushton të Evropën. Sigurisht, shumë bebe lindën në atë kohë. Por po them, kush kishte kohë të mendonte për bebe apo të merrej me krevat apo me dollap, apo me gjëra të tjera kur arena ndërkombëtare ishte aq e trazuar sa ishte me gjitha të Midis, Trafalgarit dhe Vaterlos. Në marshimet e Napoleonit, Midis këtyre vendeve shkele në këtë bot një ushtri e rojnsh, jeta e të cilve, ishte paratsektuar të ndryshon dhe gjith njerëzimin, mendoj se kjo është vërtete mahnitshme. Të marim për shembul William Gladstone, lindi më 29 djetor, 1809. Gladstone do të bëjë një nga burrat më fisnik të shtetit që Anglia kishte patur ndonjëherë. Më 6 gusht të atij viti, lindi Alfred Tennyson, nga një shërbestar i panjohur dhe gruaja e tij. Tennysoni një ditë do të ndikonte fuqishëm në letërsinë botërore dhe do të ishte i shquar. Në 29 gusht 1809, Oliver Wendell Holmes lindi në Cambridge, Massachusetts, Më 19 janar 1809, jo shumë largë në Boston, Edgar Allan Poe filloi jetën e tij të rëndësishme, por tragjike. Më 12 shkurt të atij viti, lindi një mjek me emrin Charles Robert Darwin. Dhe po në të njëjtin vit do të dëgjoheshin të qartat e një foshnje të sapo lindur nga një kabinë drurje vjetër në qarkun Harlan, Kentucky. E dini për këtë po flas, ai ishte Abraham Lincoln, i lindur më 12 shkurt 1809. Të gjithë këta njerëz lindën në të njëjtin vit. Dhe po të kishte një transmetim lajme është në jam i sigur se do të djoëshin këto fjalë. diçka e në me këtë do të ishte shkruar. Fati i të gjithë botës është duke u vendosur sot në një fush beteje në Austri. Por sot, pak historian të pasionuar mund thonë emrat e dy apo tri fushatave austriake. Askush se kujton këtë. Kur kthejmë kokën, historia faktikisht hodhi bazat në djebet e Anglisë dhe të Amerikës, ndërsa në në të reja mbani në kratë të tyre themeluësit dhe kryuësit e sardmes. Kështu ndodhje edhe me Jezusin. As kush se lejmëroj ardhjën e ti, barin të engji djetarët, këta ishin adhuruësit, po të shkruanit një historit ati viti do të kishit thënë as gjë rëndësishme nuk ndodhje atë vitë. Asgjë vërtet e rëndësishme, por atë vit, shpëtimtari botës u lindë, Në atë vend të prunjur të quajtur Betlehem, ku hynia do të pushton të prjetësin dhe prjetësia do të pushton të kohën, dhe mbreti do të shfaqe i veshur si i varfër. Vetëm zoti mund të shkruan një skript të tjilë, vetëm përëndia mund të kishtë e imaginuar diçka të tjilë dhe të realizon të atë. Kush mund të kishtë e menduar një histori ka ishtë përullur për hyrje në zotit tonë, unë vërtet besoj se pali, po përjetonte një moment mrekullimi, kura i shkroj këto fjalë Timoteo të rije, a tha, dhe skas një dyshim Timote, se misteri i mëshirës është i madhë, Perëndia u shfaq në mish. Pali thot kjo është e pabesuashme, asë që nuk mund të vësh në dyshim, fakti që perëndia është bërë një nga ne, është i mister shumë, zoti plotfuqishëm ka zbritur këtu që tjetë si një nga ne. Aiden Tozer ishte i mrekulluar nga ky mendim dhe i shkroi ardhja e Jezusit në këtë botë përfaqëson një të vërtetë më të thellë se çdo filozofi që un kam dëgjuar ndonjëherë. Gjithë mendimtarët e mëdhenj të botës së bashku nuk mund të kenë prodhuar asgjë që mund të parafrohet kësaj mrekullie dhe thellësie të zbuluar në mesazhin e këtyre fjalëve. Ai erdhi, ai erdhi. Perëndia erdhi tek ne. Kjo është një vërtet, krejt e pashembullt. Nuk ka asë që mund të krasohet me të përëndje i universit, kryu e si gjithëve ne, sundu e si në diturin e ti erdi këtu në tokë dhe e kufizoj vetën e ti në një trup njërzor, si juaj dhe imi dhe eci në mesin tonë që kështu a i të shkon në kryqë dhe të vdiste për ne. Shpesh, kur shojim skenën e grajshdit gjatë stinës e kryshtindjes, së pari duam të shojim foshnjën. Dhe nëse jemi me fmi, ata zakonishton, o, oh, sa bebe e bukur, pa shikoj e bebe njezus. Dhe sigurisht, kjo është një pjesë e festimit ton. Por kur ne e shohim beben Jezus në atë grazh, kujtojmë se ajo foshnjë Jezus është Zoti Perëndi i lavdis, që zbret këtu për të lindur si një prej prenësh. Dhe kjo meshtemi është mrekullia e Krishtlinjes. Ai erdhi këtu në tokë, që të jetë një prej prenësh. Të mrekullohemi me familjen e tij njerëzore. Familja e Jezusit, ishte një nën njerëzore dhe një njeri që ishte si baba për të. Jezus ju ngjis prej frymës së shenjtë, ka diçka për të mrekulluar. Kjo s'kishte ndodhur më para, po më pas. Por mendoni për familjen e tij njerëzore. Maria ishte 15 apo 16 vjeç dhe Jozefi jo më shumë se 19. Mdjet. Dhe në familjen e tyre do të lindte shpëtimtari i të gjithë botës. Ngjarja më e rëndësishme e shekujve vendodhi në një stall në një qytet të parëndësishëm parë që quhej Betlehem. Dhe s'mund të ri pa menduar se çfarë mendoi Maria. Çfarë i shkoi asaj në mendje kur e mbajti beben Jezus në krah për herë të parë? Gjëja më e rëndësishme në historinë e botës nuk ndodhi në pallatin e Cezarit, apo në planet e dietarëve judenj. Gjëja më e rëndësishme në historinë e botës ndodhi në një grazh. Ndërsa Maria mbante atë foshnjë, pyet vetën nëse dëgjoi ti kumbonin në vesh fjalët e profetit Isaia. Prandaj vet Zoti do t'ju jap një shenjë. Ja e virgjira do të mbetet me bardhë dhe do të lind një fëmijë, të cilin do ta quajë Emanuel. Maria mbajti Emanuelin në krahët e saj. A mrekullohemi me këtë? A nuk është e mahnitshme kjo gjë? Shpëtimtari i botës do të lindte nga një vajzë fshatare e përulur dhe ai që e kishte krijuar atë ishte në krahët e saj. Le të mrekullohemi me familjen e tij njerëzore. Së treti le të mrekullohemi me refuzimin e tij erëmiesor. Bibla thot se kur Jezusi lindi, ata shkuan në Betlehem për censusin dhe kur mbritën atje nuk kishte asnjë vend për ta han dhe shkrimi regjistron se ishte një kohë e mahnitshme në histori. Kur Jezusi shkoi në Betlehem, askush nuk ishte aty duke thënë, "Jakup vjen" A i do të linë në qytetin tonë, shpëtimtari i botës po vjenë në Betlehem, mos e umbisni. Pushtarët romak kishin shkuar të pushtonin qytetin e Betlehemit, të administronin censusin. Kështu ka shumë mundësi që ata të kishin provuar çdo vend tjetër gjatë rrugës dhe në fund kishin ku tjetër të shkonin. Kështu që Anxhiu thjesht duhet thoshte, nuk kemi vend të lirë. Mendoj se Jozefi ishte një burr fort, i fortë, ai punonte në një të druri, besoj se duart i kishte plot me kallë. Do shta a ishte një njeri që mund të thoshim nuk nga trojme dot me të. Së mund të imaginoj se si a i nuk e kishtë kapur në një anëgji nga supe të shkun mirë dhe ti thoshte qëfar do të thuash që nuk e vend të lirë. Gru e ime do të lindë fëmien, ajo nuk mund të lindë fëmien një ashtë në rrugë, më gjej pa tjetër një dhomë. Po përpichem të mëndoj se qëfar mund këtë thënë. <laughs> më në fund të u kujtua se kishte e një stalë dhe ndoshtë ata mund të pastronin një qoshe dhe të pak të siguronin një stre, përfosh një që do lind të lindë Frederick Buchner, një shkrimtar i shquar edhe vetën opozitën e Angjiut për një moment, që në një farë mënyrë ta shpëtoi atë nga problemi që i krijoi vetes duke mos e lejuar Jezusin në hanin e tij. Dhe ai ndoshta na ndihmon të ndihemi pak më mirë për kohën kur ne e lëm Jezusin jashtë. Dëgjojini këtë fjalë, ai tha: "E dini si është të drejtosh një han, të drejtosh një biznes, një familje apo të drejtosh një gjë realisht, madje edhe jetën tuaj." Po themësh si ti jesh i humbur në një pyll me 1 milion pemë dhe çdo pemë është një gjë për të bërë. A ka qarqaf të pastër në gjdo krevat, a i veshën paldo të fëmijet para se dilnë një A është shkruar letra, a është letëzuar libri, a ka mjaft para në bank, sot ne kemi ushqim në stomak. Sot ne emi të veshur mirë, por që mund të bëjmë që të sigurohemi se do t'i kemi përsëri nesër? Një milion pëmë, një milion gjëra, dhe së fundin e nuk kemi sy për asë gjithë dhe që fardo shojmë do të kthejt në një gjë dhe nuk kemi kohë të mrekulohemi. Unë e kuptoj, e kuptoj se si a je humbi këtë. Thjesht ishte i mbi ngarkuar në atë periudh krishtlindjeje. Edhe pse kjo nuk ishte ndodhur kurrë më parë. A s'është kjo ajo që ndodh me ne? Do të jemi sinqert me ju, për gjatë viteve që kam qenë këtu kam kaluar shumë krishtlindje dhe ndonjëherë kur ka ardhur dita se kam vrarë mendjen kush e kishte ditëlindjen, thjesht më lini rahat. Ndoshta kemi patur, po them natkohë, ne kishim shumë programe dhe i jepnim çdo mbrëmje për 2 javë. Çdo mbrëmje kishte një program, çdo mbrëmje, njëra pas tjetrës, dhe në fundjavë kishim dy të shtunën, dy të dielën. Dhe vinte Krishtlindja dhe kush vrist e vriste mendjen? Të gjithë ishim të lodhur, nuk mund të bënim asgjë për këtë. Por ndiheshim mirë që i kishim shërbyer Zotit, por e kuptonin çfarë po them, Krishtlindja ju merr frymën apo jo? Dhe papritur ju kuptonin se, oh, është vetëm pas 5 ditësh. Dhe keni gjëra që duan 15 ditë që të bëhen. Kështu ishte edhe për Hanxhiun, nuk ishte më ndryshe nga sa është për ne sot. A ishte shumë i zënë me ndryshimet dhe me sfidat e jetës të ti të përditshme, sa nuk arriti të shikhte këtë mundësi. Dhe letë më regulojemi me adhuruesit e ti heroik. Tani në po atë krajin ishin disa barin që rrinin jashtë në fusha dhe natën ruanin kopen e tyre. Shkrimin a thotë sa ta që umblodhen të parët që të adhuronin Jezusit ishin barinit. Duhet ju them se natë kultur kjo e humbet pa kuptimin e saj dhe si pasoj edhe mahnitjen. Në atë ko dhe kulturë, si do qovë, barin do të ishin të fundit për të pritur që princi i paches të vintet të kata. Po them, ata ishin barin, nga nga ceremoniale ishin të papastër, ata nuk ishin të lejuar në tempull për të adhuruar, ata ishin të papranueshëm, ata nuk ishin askushje, ata nuk mund të thireshin si dëshmitar në gjyqë, sepse dikush kishtë e shkruar të mos i zje i bez dëshmi se një bariu. Ata ishin të përçmuar, ata shishin si të ullët dhe u reheshin, Talmudi judaiku thoshte njerëzve mos e ndihmoni një të pabes apo një bari. Kjo ishte mënyra si vlerësoheshin. Çfarë mrekullie që Perëndia do të zgjidhë ata të dëshmonin lindjen e birit të tij, të ishin të parët që do të adhuronin Mesian që do të vinte. Barinjt, po them burra lëkura të cilëve shkëlqente nga djersa, rrobat e cilve mbanin kutërbimin e fushës, burra që s'kishin as bazat e sjelljes dhe që përdornin gjuhë të papërshtatshme për veshët e fëmijëve dhe nat nat. Ata patën favorin e qiellit. E shihnin për çfarë po flas kur them se ka shumë gjëra në historinë e Krishtlindjes për tu mrekulluar. Ju thoni, unë dua përgjigjet, jo, nuk ju duan përgjigjet. Thjesht duhet të mrekullohemi me të pabesueshmet në historinë e mishërimit. Nga e gjithë shoqëria judease, Perëndia zgjodhi Barinjt nga e gjithë popullësia në Jeruzalem dhe në Betlehem. Këta të përjashtuar ishin të vetmit që shkuan të shihnin Mesian dhe të përhapnin lajmin e ardhjes së tij. Le të mrekullohemi me linjen e tij të përulur, të mrekullohemi me familjen e tij njerëzore, të mrekullohemi me refuzimin e tij armiqësor, të mrekullohemi me adhurosit e tij heroik. Dhe së fundmi, të mrekullohemi me misionin e tij të shenjtë. Sepse sot në qytetin e Davidit lindi për ju një shpëtimtar, që është Krishti, Zoti. Kjo është vetëm një gjë që i sill mrekulli pjesës tjetër të historisë, e ndarë nga misioni i ti. tij. Kjo është veç një prrrallë e përkohshme. Por kur i shohim të gjitha këto gjëra bashkë dhe kuptojmë se qëllimi i gjithë këtyre ishte që ai të vinte për të qenë shpenguesi ynë, thjesht që ndrojmë të mrekulluar, po them qëllimi i ardhjes së tij ishte të vdiste. Ai lindi Që të vdes, të vdes për ju dhe për mua, a i s'kishte qëllim tjetër biri njeri ju të erdi të kërkonte dhe të shpëtonte të, të humburit. Dhe pali i shkroj Timoteo të i tha, kjo fjallë ishte sigur të denjë për të pranuar plotësisht, që krishti Jezus erdi në botë për të shpëtuar më katarët, ndër të cilët unë jam i pari. Kështu mund të apërmlidni në këtë mënyrë, ndërsa mendoni mrekuline krishtlindjes, kriua në një djep shpëtimtari në një stalë, mesia i botës në barku në nënës, dhe sovrani i historis i mirëpritur nga barind e priashtuar të fushave. është një gjë ka që e mrekulueshme. është një gjë thjesht e mrekulueshme. Mrekulie e vërtet e kryshlindjes është thjesht kjo, që kryshti që erdi në Betlehem, erdi edhe tek ne. Dhe tani, në ato momente kur ne ndalemi të reflektojmë mbi mrekullinë e Krishtlindjes për shumicën tonë, kjo mund të jetë mrekullia e Krishtlindjes dhe mrekullia e Krishtlindjes son të parë si të krishterë. Un kam marr letra gjat viteve nga njerëz që thoni dashur pastor, kam ardhur në kishën tuaj dhe këtë vit un u bëra i krishterë dhe kjo është krishtlindja ime e parë si i krishterë. Dhe shumica në këtë sallë ka patur shumë krishtlindje si të krishterë por nuk e di për ju, por un kam pasur shumë krishtlindje kur kam lejuar që ngarkesa e festës të më vjedh mrekullin e mesazhit. Kam vendosur të mos lejoj të më ndodh më. Kështu dua që ju të bëni këtë gjë, gjatë këtyre ditëve, kudo ku ju jeni. Kërkoni ato momente dhe fiksojeni ato. Në momentin e qetë që sprisni takishit. Në përvojën e magnetjes, diku jashtë apo ndoshta tek o gjagu në shtëpin të uaj, apo ku do ku mund të gjeni, një moment që sjeni të shpërqëndruar nga gjërat e tjera që bëni. Dhe kura i moment vi, për që afoni mrekulin, dhe falenderoni Zotin, për këtë mesaj të jashtë zakon shumë shprese për të gjithne. Dhe nëse bëni këtë, do tjetë kryshlinje juaj më e bukur. Dhe unë duat ju inkurajoj, që nëse nuk e keni bërë këtë tashmë, taftoni atë të vini jetën tuaj në zemrën tuaj. Hapini dyert të, Hapi të zemrës suaj, është një vendim që merrni, është një moment në jetën tuaj kur ju thjesht vendosni. Kam provuar çdo gjë tjetër, pastor. Tani do të provoj Jezusin. Dhe unë ju premtoj se ai nuk do të refuzoj asnjërin nga ju. Biblia na thot se ai kur si ka thënë jo as kujt që e ka kërkuar atë me gjithë zemrën. Nëse ju thoni Zoti Jezus e janë zemrën tim, ai nuk do të thotë jo, nuk dua ta bëj këtë sot ose do të kthehem javës tjetër. Kto janë përgjigjet që i japim ne, jo përgjigje ti. Ai është gjithmonë gati të hap derën e zemrës suaj nëse i hiqni shulin derës nga brenda. Kështu çfarë do të bëni? Mos e humbisni mrekullinë e Krishtlindjes këtë vit, por filloni me mrekullinë e të paturit Krishtin në zemrën tuaj. Faleminderit që më ndoqët sot në moment vendimtar. Sa më shumë e studiojmë fjallën e përëndis, aq më shumë kuptojmë se përëndia ju një dashur dëshiron të ketë një mardhënje personale me gjithse cilin prej nesh. Nëse dëshironi të filoni këtë mardhënje me të, hapi i parë është të pendojni për mëkatin dhe t'i kërkoni Jezus Krishti të bëhet zoti dhe shpëtimtari juaj. Kure merë një vendimin për të pranuar dhuratën faljas të shpëtimit të përëndis, udhtimi juaj me të si një kryesare në Krishtin do të filoj. Kështu, nëse e keni hedhur këtë hap besimi sot, Unë ju inkurajoj të ndani vendimin tuaj me të kryshterë të tjerë në një shërbes të besueshme apo një kishë lokale dhe të vazhdoni të rriteni në besimin tuaj të ri. Zoti ju bekoft, nësa filoni ecjen cjen tuaj me Zotin dhe unë pres me padurim të ju takoj herën tjetër, pikërisht këtu në moment vendimtar. Ndo programin moment vendimtar me e doktor David Gjeremaja. Rikëthejmë i sërishtë të kjuja vëne arshme, me një tjetër mesaj për fuqin e i ashtë zakonçme të fjale së përëndisë që ndryshon jetët ona për gjithmonë. Dere atë herë, mirë dhe shemë.